A be vile më ndzio jo ke kjo lije sekuluar që mund tjetë 600-700 vjetë. Kujdes, video me. E ke në video në direkt. Dhe e që në prume që ta shohim në të popër që ka e barët. Lërgohë që ta e popër. Ja, su e palikari që nga zdi që nga mojë në qafë. Bravo, Basha, bravo. Kemi, si e ka da. Qa bon, Basha, mirë. Kjo e kjo lije 600 vjetë qaj. Kore. Po, po, po. Avas, avas, morme. Kujdes. Avas, avas. Kujdes. Mund mos e mërzit. Dhe ka të mërë anë dhe vajë. Ti doj ditët majojnë? Me qëtësi, morme, me butë, avash. Po, po. A, të lumë, të shuja. A, të lumë, krahu, ja. A, shtu e të lumë, krahu, ha. U, nuk në shikon dhe të masë, jam mund të lumë. Po, po. Po e me maron vetë kjo? Ty po kjejnë metë. A, t'lumë krahë, bashkë, bashkë.